Atëre, kjo është pjesa e parë, një është shpejt me arkitekturën kishtare. Janë disa slajde, unë kam përmbledhur dhe me shkrimet, me tekst, domethënë. Greqishtja e vjetër, Eklisja, populli, liturgjia e parë hyjnore është darka mistike, ju të gjithë jeni aderues në kish, jeni besimtar, jeni njerëz që merrni pjesë dhe pjesën sidomos në katekizëm ose në tema të caktuara dhe darkë mistike ja dini të gjithë. Kjo ishte si u quajt kisha e parë ose ajo ceremonia, liturgjia e parë hyjnore u quajt darka mistike. Pra çfarë ndodhi në darkën mistike është ajo që ne bëjmë çdo të diel në kish, apo edhe çdo ditë të javës kur ka data të shënuara ku bëhet liturgji hyjnore. Pra marrim bukën dhe verën në të shndëruar në trupin dhe në gjakun e Krishtit, sepse vetë Krishti e bëri këtë. Pra kjo është ajo tryeza që ne tani e kemi në altarin e shenjtë të transportuar nga kjo ditë, nga ky moment, u transportua dhe kemi gjithmonë në kish. Pra është një kish që ka një altar, ka një tryezë të shenjtë, ne quajmë tryezën e shenjtë, ku aty me evolimin që do të tregoj se si ka ardhur tryeza e shenjtë deri në ditën e sotme dhe çfarë efekte shkasi si tryezë, e cila na e bën më mistike, domethënë dhe e bën më të bekuar gjithçka që ndodh atje, domethënë. Pra është ajo që tham, domethënë, është fillimisht nuk do t'i futemi historisë së krishtërimit, po e lidhim historinë e krishtërimit me arkitekturën kishtare, sepse të gjithë e dimë. Dhe ndodh që në momentin që filloi të shpërapej besimi krishter, ju e dini, Krishti la apostujve porosi, apostujt lëvizën në të gjithë botën me historitë e tyre, me peripecitë, me martirizimet e tyre, me ndodhjet që ne i dimë të gjithë, dhe kemi ke jetë shenjtorësh, ke nxënësit e apostujve që vazhdonin të përhapnin krishtërimin, dhe po themi shtëpitë e besimtarve, ose imagjinoni në një fshat, përhapet krishtërimi, vjen një apostull dhe përhap krishtërimin, flet për krishtërimin. Njerëzit fillojnë të kuptojnë të vërtetën, fillojnë të kuptojnë çfarë është krishtërimi, fillojnë të besojnë, fillojnë të ndihen mirë, fillojnë ta duan atë, si thua, ndjekjen e këtyre aktiviteteve të krishtera, dhe do duheshte diku një shtëpi që të bëheshin këto, ose një sallë. Dhe besimtarët, ata që ishin më besimtarë, më devotshëm, lanë shtëpitë e tyre në funksion të besimtarëve të krishterë. Pra, ajo oda e madhe, diku kemi shtëpitë e vjetra të Tiranës, kush janë Tiranës, do ketë në Tiranë, besoj. Kanë qenë sa shtëpi të mëdha me një obor të brendshëm dhe kishin një odë kryesore ose një dhomë kryesore ku rinin gjithë miqt dhe rinin gjithë pjesëtarët e shtëpisë, aty mblidheshin. Dhe ajo ishte oda kryesore, u bë dhe, si thua, salla ku krijuan aktivitetet e para kishtare. Pra një besimtar e la shtëpinë e vet në dispozicion të krishtërimit. Dhe këto ishin, si thua, ato sakrificat e para. Besimi i pa kufi, siç duhet ta kemi të gjithë. Nuk kemi besim me kushte, nuk ka shi Perëndis dhe ka shi Krishtit, nuk kemi besim me kushte. Dhe këto ishin shtëpitë e para, kishtat e para ishin shtëpitë e besimtarëve. Këtu kemi një po ta shihni poshtë në krahun e majt aty, këtu është një mozaik. Mozaik i cili është me këto vija kështu, diku ka mozaik, diku është bosh, diku edhe aty lexon mozaiku Tiranës 1170. Besoj se një pjesë e mirë e di ku ndodhet kjo. Nuk është gjë tjetër, ka qenë një lagje partizani u quajt, tash është diku përballë fakultetit të kësaj inxhinierisë dhe arkitekturës, duke shkuar nga 21-shit e Zoguzi, dhe kalon në grupin e pallateve përballë, diku aty në mes është kjo. Është një zonë e mbrojtur, sajt monumental, i cili aty është dhe drejtoria rajonale e Tiranës, pra ka dhe një atelje dhe ca zyra, janë ngjitur me këtë. Kjo nuk është gjë tjetër, vetëm një shtëpi kish. Pra, duke pasur fatin si zonë që të kemi
pothuajse të gjitha tipologjitë e zhvillimit të kishës. Pra, kjo është një shtëpi kishë, i cili një konsull romak i shekullit të, kjo është diku në shekullin e dytë, në parë dhe të dytë, këtë ndërtim këtu e kishte si një vil fushimi. Pra, ç'a ndodhte? Nëse Dyrau i dikurshëm ishte qendra dhe Tirana atëherë nuk bështe fjalë fare, por Dyrau i dikurshëm ishte qendra e komunitetit shumë e madhe. Në periferi ose larg Dyraut, njerëzit e niveleve të larta të administratës romake ndërtonin vila fushimi, të cilat i kishin vila të cilat largoheshin nga qyteti. Siç ndodhet sot, që në periferi të Tiranës, në distancë, dikush i ka mundësi, mund të ketë një shtëpi, mund të ketë një vilë. Dhe ai konsulli i romak, duke qenë se ishte edhe vetë besimtar i krishterë, e la këtë shtëpi, që fillimisht ishte faza e parë ishte një vilë thjesht, e la në dispozicion të besimtarëve. Dhe gradualisht kjo ka marrë është krijuar apsida, është pjesa kryesore këtu që duket është po themi pjesa e soleas, e cila është salla kryesore e naosi, që është salla kryesore ku krijohet liturgjia, dhe pjesa nga mbrapa narteksi, ose si thua ajo parahyrja që neve kemi në të gjitha kishat tona aktualisht, pothuajse në të gjitha, siç kemi rastin këtu që hym fillimisht në një ambient dhe pastaj hym në sallën kryesore, ose siç kemi rastin e ungjillizimit që hym në një tip portiku, pastaj kalojmë në këtë pjesën e narteksit ku ndezim qirinjt dhe pastaj hym në portat e tjera dhe hym në sallën kryesore ku bëhen ceremonitë. Pra kjo është faza e fillimit të përhapjes së krishtërimit. Tani, të gjithë e dimë që ç'a ndodhi, duke u përhapur krishterimi me kaq vrull, kaq njerëzit filluan të besonin, po përhapjen në të gjithë botën, atë botën e njohur dhe botën aktive në atë kohë, sepse kishte edhe, po themi, vende dhe zona dhe që nuk ishin dhe të zbuluar akoma. Kryesisht Roma, e cila kishte pushtetin dhe ishte e fuqishme në atë kohë, filloi të përsekutonte këta besimtarë të rinj të këtij besimit të ri të krishterë që po hapej. Dhe kemi vrasje, martirizime, persekutime dhe njëkohësisht nuk u lejuan që ky besim të besojë në mënyrë të lirshme dhe siç dhe filloi fillimisht. Fillimisht filloi dhe ishte e lirshme, por pastaj filloi të bëhej e vështirë. Dhe njerëzit filluan të mblidheshin nëpër katakombe. Këtu kemi ca tendenca katakombesh, por që nuk kemi një katakomb të mirëfillt. Ndoshta këtu dhe ndikimi i Romës mund të ishte edhe pak më i vogël ose po mos thon fare në atë periudhë, domethënë sepse nuk kemi zona ku ne gjendemi aktualisht nuk ka qenë gjithmonë e pushtuar nga Roma, ka qenë në periudha të caktuara. Dhe në katakombe njerëzit filluan të mblidheshin dhe të bënin ato ceremonitë, liturgjitë në mënyrë të fshehtë. Pra dikush ruante jashtë, dikush merrte pjesë në ceremoni, dikush organizonte ceremoni dhe përveç faktit që altari që kemi ne ose tryeza e shenjtë ishte një simbolike e tryezës së darkës mistike, tani mori edhe një funksion tjetër. Pra martir që kishin dhënë jetën për krishtërimin, të futur nëpër ato kutitë, arkivolet e tjera që mund ta them më të thjeshtë, u bën tryeza të shenjta dhe aty ku kryeshet ceremonia. Pra mbi trupin e një martiri kryeshin ceremonitë. Dhe aktualisht Diakoni e di që në çdo tryezë të shenjtë ne kemi lipsanet e shenjtorëve të caktuar, të cilat kisha janë disponon. Pra, dhe shenjtrimi i tryezës shenjtë, po dhe shenjtrimi i kishës. Efekti që kanë lipsanet e shenjtorëve në organizimin e ceremonisë dhe të liturgjisë e bëjnë unike dhe tashmë trupat e martirëve që ishin nëpër katakombe bëheshin pjesë e tryezave të shenjta. Kjo është faza, domethënë që unë shpjegova deri tani.
Tani çfarë ndodh? Në vitin 313 ishte një dekret I cili I lejoi besimin e krishterët të përqafojë lirisht dhe të ndiqej lirisht nga popujt. Është një histori shumë e gjatë, të cilën unë tash nuk dua t'i futem, por ndikimi I kësaj dekreti I Milanos, që ishte, kështu I quaj, dekreti I Milanos, I 313-s, është një vit shumë I rëndësishëm për krishterimin. Lejoi që të besohesh në mënyrë të lirshme krishterimi dhe njëkohësisht mos kishe më persekutime. Pra, Roma në një farë mënyre e përqafoi këtë pjesë. Dhe çfarë ndodhi? Duke qenë se u lejua ky besim, dhe vetë drejtuesit apo mbretërit e asaj kohe, perandorët, drejtuesit e atyre, po themi, principatave të caktuara, të cilat kishin salla të tilla. Kjo fillimisht quheshin salla bazilikale ose salla mbretërore me greqishtin e vjetër basiliki, që është sallë mbretërore. Ju vënë në dispozicion besimtarëve, pra tashmë që neve kemi sallë mbretërore të cilat mbreti e përdorte për argëtim, për mbledhje, për takime, për aktivitete ndryshme, filloi ta vjen në dispozicion edhe për krijimin ose kryerjen e liturgjive. Pra, mbretit patjetër që ishin besimtarë. Dhe mbretja aktualisht fillonte, domethënë rinte në këtë pjesën e sipërme, ku sot në katedralet tona ri kryepiskopi apo episkopi në momente të caktuara, kurse mbreti filloi të kalonte në krahun e djathtë, që ne sot kemi fronin e despotit. Pra froni I despotit nuk është gjë tjetër, vetëm se një fron I ngelur që nga koha e pjesëmarrjeve të mbretërve në liturgjitë hyjnore. Pra mbreti nuk ishte më në qendër vëmendjes, ishte këtu, kjo pjesë këtu ju la pritërinjve, dhe filloi u spostua, derisa në një moment caktuar mbretit nuk ishin më pjesë e ceremonive në mënyrë madhështore siç ishin fillimisht, por ishin pjesë siç janë dhe sot. Sot vjen dhe ministri dhe kryeministri, vjen dhe presidenti, domethënë në ceremoni dhe marrin pjesë si një popull I thjesht, pavarësisht se zën vendin e parë për t'i krijuar nderet, pa ata mund të vinë si një popull I thjesht. Dhe kjo planimetri ishte planimetria klasike e një bazilike, pra ishte një farë mënyre kisha e parë zyrtare me të gjitha ambientet e veta, duke filluar që nga atriumi, që duket këtu, pastaj fillon exonartexi, nartexi, naosi, që është salla kryesore, solea është pjesa laterale, pra është ata që janë arkitekturë, nuk duhet ta ngarkoj shumë situatën, sepse kemi edhe njerëz që janë arkitekturë, pra janë tre nefe. Pra këto rreshtat e kollonave këtu, që ne I kemi edhe në kishat tona, përveç kishës këtu, katedrales që kemi këtu, që është e tipit rotond, arkitektët e njohin çfarë është tipi rotond, pra është I tip rrethor, siç janë rotondat, ne I mësuar rotonde përdorim në kthesat e lushnjës, aty ku kthehemi në divjak, është rotonda. Por rotonda është rrethore, ka emërtimin rrethore, pra dhe kjo pjesa e kësaj e kishave është e tipit, por janë përdorur shumë më rrallë, janë një eksperimente që u bën më vonë pastaj në evolimin e arkitekturës kishtare. Bëhen aty ku nuk ka shumë vend, e tjera, por krijon efekte shumë të bukura sepse krijon një kupol goxha të madhe, si fakti që ne kemi këtë kupolën tonë të famshme me Krishtin Pantokrator, me pjesën e mozaikut atje. Dhe altari që ishte faza e fundit, pra, dhe po të shihni, hierarkia është, nëse kemi në çdo fazë, ne kemi disa këmbshkallë që ngjitesh, dhe kur shkon deri ke froni I kryepiskopit këtu ose I despotit, është pika më e lartë. Pra, teologjia e hierarkisë në krishtërim ka ndikuar dhe në arkitekturë. Pra, këtu fillojnë ata që nuk janë besimtarë, pastaj me radhë, siç e kemi në pjesën e liturgjisë, ka një moment që duhet të largohen ata që nuk janë besimtarë, që nuk janë të pagzuar, që kanë ngelur më shumë si një pjesë e vjetër e ceremonisë, pavarësisht se asnjë largohet. Të gjithë janë, duhet të jenë deri në fund, duhet ta ndjekin. Dhe deri në zonën e soleas, ku kryhet ceremonia, që aty del
djakoni, del prifti që lexon pjesët e caktuara të liturgjisë apo ungjillin apo apostullin e tjera, dhe pjesa e brendshme që ne e quajmë si zonë mistike, pra zonë të cilën e kemi tashmë e kemi të mbuluar nga ikonostasi. Pra jo të gjitha gjërat që bëhen aty brenda janë të zbuluara. Pra ka momente të caktuara të liturgjisë që nuk janë zbuluara. Dhe kjo është kjo zona e altarit këtu. Kjo këtu është një për ironi të fatit, kjo është në Gaza, nuk e di nëse ekziston më apo jo. Domethënë është atriumi i kishës së Shën Sergjit, që është kemi dhe shenjtor Shën Sergji. Kemi dhe këtu kishtë Shën Sergjit dhe Bakut, që janë shenjtorë që kanë lidhje me njëri tjetrin pra si histori. Dhe kjo pra është një bazilik mbretërore, po e kthyer në një shumë e vjetër patjetër. Këto bëhet fjalë në shekullin e 3 dhe të 4, dhe duke qëndruar pastaj në një lloj funksioni të ngjashëm, kishat e reja që u bën në shekullin e 3, 4, 5 dhe të 6 pak a shumë, që ne i quajmë aktualisht i quajmë emrin arkitektura palokristiane, dhe kemi ata që bëjnë arkitekturë dhe bëjnë histori arkitekture, ka një kapitull të caktuar për arkitekturën palokristiane. Është, si thua, është pjesa e kristianizmit të ershëm, dhe janë jo më shumë se sa bazilikat mbretërore u përshtatën pak a shumë si arkitekturë e ngjashme për të bërë kisha të reja. Por çfarë ndodh? Ndërtimi i bazilika ishte një ndërtim shumë i madh, shumë gjigant, vështirësi për të ndërtuar, kosto, jo çdo kund mund të ndërtoheshe, dhe filluan fazat e ndërtimit të kishave të vogla, të cilat ndërtoheshin shpejt, ndërtoheshin në zona të vogla të ngushta dhe brenda qytetit, ndërtoheshin në vende ku kishte pasur një shfaqje, kishte shfaqur, po themi, një shenjtor ose kishte ndodhur një mrekulli, dhe duhet ndërtoheshe një kish për ta memorizuar dhe për ta monumentalizuar atë ndodhi. Dhe filluan këto kishat që ne i quajmë kishat e para me kupol, të cilat elementi kryesor ishte kjo në formë guaske. Pra në formë guaske ishte sepse lehtësimi i kupolës nuk ishte aq i thjeshtë në atë kohë, për sa i përket teknologjisë. Dhe kupola ishte një simbol i gjysmës së qiellit që ne shohim, por jo i atij qielli që shohim në mënyrë reale, por i qiellit të krishterë, i qiellit të Krishtit. Dhe në kulm të asaj ishte Krishti Pantokrator, që ju e shihni të gjithë, dhe që kemi pothuajse në çdo kishë, është tipike. Atëherë Krishti i gjithëpushtetshëm, që ri në majtë të kësaj kupole. Dhe gjithçka në mënyrë hierarkike, pra hierarkia nuk ishte vetëm në hierarkinë gjatësore ngjitse me shkallë, siç e shpjeguam në fazën e parë, por është dhe në altimetri, pra duke ardhur që nga, po themi, bazamenti, duke ardhur që nga muret anësore, duke ardhur që nga strukturat që tashmë janë fillimet e dy velaturave të hershme. Velaturat nuk janë gjë tjetër vetëm struktura, të cilat i shpjegoj pak më vonë, të cilët forma rrethore transformohet në mënyrë shumë graduale në formë katërkëndore. Pak më vonë do të shpjegoj atë. Këtu kemi fillimin e krijimit të kolonës, pra kemi ato fazat e para të kishave në periudhën bizantine. Pra siç tham, periudha bizantine në arkitekturë, nuk po flas në pjesën e historisë, filloi me ndërtimin e kishës së Shën Sofisë, ose Hagia Sophia që gjendet në Stambollin e sotëm ose në Konstantinopolin e dikurshme. Dikush që e ka parë, patjetër që mbanitet, është një kishë që u quhet kisha e Justinianit, fillimet e saj janë në shekullin e 5. Një kishë super gjigande dhe ishte eksperimenti i parë që u krijua kisha me kupol. Por çfarë probleme shpati, ajo është një temë më vete. Pra, pjesa e shpjegimit të kishës së madhe të Konstantinopolis, Hagia Sophia, ndodhi që ajo kupol që ju shihni sot
ka ndryshuar formë gati 4 herë, sepse ka ndodhur që fillimisht nga ana strukturale nuk mbajti, u ça ra, pastaj u ndryshua pak forma, u vunca tiranta e tjera, tirantat janë ato që mbajnë atë peshën në bazamentin e kësaj kupolës dhe u arrit nga ana strukturale të qëndronte, por një tërmet e shkatroi përsëri, derisa ka ardhur në formën e sotme, që është gati gjysmë sferike, dhe me trekënçat sferik, që ne i quajmë që janë këtu, kalojmë nga formë rrethore, kalojmë në një formë katërkëndore. Kjo është më e thjeshta. Kjo është faqja e katër kolonshit të përbërë. Pra, çfarë ndodh? Nuk filluam direkt me kolonat holla, rrethore të bukura, elegante, sepse teknologjia dhe njerëzit kishin frikë atëherë të eksperimentonin, sepse dhe ka ndodhur që strukturat caktuara janë rrëzuar ose janë shkatruar shumë shpejt, sepse nuk kanë qenë të zgjidhura, atëherë nuk kishte inxhinier. Atëherë kishte, si thua, mjeshtra të cilët kishin krijuar një përvojë dhe çdo gjë bëhej hapasapi me eksperimente. Pra faza e parë e kolonave ishte kjo këtu. Ishin katër kolona të cilat ishin afër këtyre mureve që ndanin 3 nefet, 1, 2, 3. Ishin pjesë e këtyre mureve dhe lidheshim në muret me harqe të vogla, të cilat i mundsonin të kishe një hapësirë ku njerëzit mund të kalonin, por jo aq e madhe, sepse ndryshe pastaj do psojë struktura. Kjo është kisha në formën e kryqit të lirë, kisha më tipike e asaj periudhe, më e thjeshta për të bërë nga ana konstruktive. Dhe ne në Shqipëri kemi disa ekzemplar. Bëhet fjalë, po ta lexoni këtu, është shekullin e 10. Shekullin e 10, 9-10 edhe me radhë disa vite më vonë. Kjo kishë ka një strukturë shumë të thjeshtë, është kupola, janë këto velaturat, shkarkon në qemerët cilindrik në të 4 anët, pse quhet e kryqit të lirë, sepse ka formën e një kryqi dhe lexohet shumë qartë që është një kryq. Pra kjo është struktura e kishës. Dhe çdo peshë që vjen nga sipër, nga kupola, shkarkon në mënyrë hierarkike në muret ansor. Dhe muret ansor, po ta shihni, janë shumë masiv në krahasim me kishat e tjera. Sepse përveç se mbajnë vetveten, mbajnë dhe ngarkesën që vjen nga sipër. Kjo është një formë, një zgjidhje. Pastaj kemi variante të ndryshme. Kjo është kisha me një nef me 3 hapësida, por gjithmonë me kupol. Kjo është kish me kupol me arkada të brendshme. Pra çfarë ndodh? Që duke krijuar kolona, një çift e kolonash, pra këto të dyja laterale dhe kolonat që vjen nga perëndimi, ne kemi krijimin e arkadave, të cilat krijojnë një atmosferë shumë të bukur brenda kishës, por njëkohësisht krijojnë dhe hapësirë për që kisha të funksionojë dhe njerëzit të lëvizin lirshëm dhe të gjejnë pozicionin e tyre sipas momentit të ceremonisë. Kishat e brendëshkuara në formë kryqi. Atëherë çfarë ndodh pra? Ne këtu kemi, tash jemi me fat se kemi disa ekzemplar për kishën e kryqit të lirë. Ne kemi kishën që duket këtu mbrapa, të gjithë e dinë këtë, që është Manastiri i Zvërnecit. Dhe Manastiri i Zvërnecit, pavarësisht se ju shihni tash me një arkadë të madhe, por po ta shohësh vetëm pjesa e kishës është fiks forma e kryqit të lirë, e cila ka qenë faza e parë. Juve që të bëni arkitekturë do ta kuptoni që jo e gjithë kisha u ndërtua në një ditë caktuar. Por kisha filloi me pjesën kryesore, pra aty ku bëhet ceremonia, pastaj në periudha të ndryshme sipas mundësive ekonomike, po dhe sipas kërkesave, sepse ushtuan besimtarët, duheshin sipërfaqe më të mëdha për të funksionuar. Dhe me perfeksionimin e anës strukturale, krijimin e kolonave, u bë që kryqi, që tashmë është në këtë formë, është i brendashkruar një katrori, ose një drejtkëndori në varësi të kishës, por kryesisht katrori. Dhe brenda është forma e kryqit. Pra kemi një katror të madh dhe brenda kemi një kryq. Prandaj quhet kisha e brendashkruar në formë kryqi. Pra kryqi është i brendashkruar. Dhe kjo krijoi
mundësi, hapësira për të krijuar hapësida, për të qarkulluar më mirë, pavarësisht sepse ishte një formë e avancuar e tipologjive moderne të kishës, por ishte fillimi, ishte fillesa. Pastaj në varësi të funksioneve, duhet dini një gjë që një kishë që është brenda një qyteti, pra në qendër qytetit, nuk është njësoj si një kishë që është në periferi, apo një kishë që është në një maj mali, apo në një maj kodre, apo një kishë që është pjesë e manastireve si rasti i Malit Shenjtë. Çdo kishë patjetër ka altarin që është kryesori, ka pjesën e narteksit që është salla kryesore ku bëhen ceremonitë bashkë me altarin, por në varësi të funksionit kishte shtesat e veta dhe Mali i Shenjtë kishte këtë tipologji të caktuar që aktualisht dikush që ka vajtur në Mali i Shenjtë, ka djem se vajzat patjetër nuk mund të shkojnë. Ka këto me 3 hapësida, pra hapësida kryesore këtu është pjesa ku kryhet ceremonia, është altari, mbas ikonostasit të gjitha, por 2 hapësidat anësore, kjo është e tipi me 3 hapësida, janë në mënyrë laterale përballë njëra tjetrës dhe nuk ndodhen rastësisht, por nuk ndodhen rastësisht, por koret laterale të murgjeve, të cilët marrin pjesë në ceremoni, ne aktualisht në mënyrë simbolike dhe edhe funksionale paksa e kemi 2 kore për fatin ton të mirë. Korin në krahun e djathtë, që është kori po themi laik, por që këndon po themi ato psallmet e përpunuara bizantine në një teknikë të caktuar, dhe që janë nga antarët të teatrit, të operës dhe baletit, por kemi edhe korin në krahun e majt, i cili është kori bizantin i kishës sonë, që ne shohim ata djemt, nuk e di kush nga ju është antar aty. Pra në këtë formë, edhe në këtë strukturë, kishte 2 kore, të cilat hidhin dhe ja prisin njëri tjetrit, dikush këndonte një psallm, tjetri këndonte psallmin tjetër, dikush bënte pushim, por njëkohësisht këto konvergjenca të këtyre hapësidave krijonin dhe një koncentrim të zërit në pjesën qendrore. Pra kishte një konvergjim të zërit dhe kjo konvergjim nga ana akustike, arkitektë do bëjnë edhe fizik arkitektonike diku në vit 3 apo vit 4, ku do bëjnë edhe një seksion për sa i përket pjesës akustike të ndërtesave, do ta studiojnë shumë mirë pjesën e konvergjimit të zërit. Dhe këto zgjidheshin me anë të konvergjimit të këtyre konkave ose çereksferave në 2 krahat, por njëkohësisht ishin dhe qypa të cilat dikush mund të ketë parë në kisha të vjetra, por s'ka kuptuar funksionin, qypa të cilat ishin të futura në brenda murit, por pjesa e grykës dilte jashtë dhe ky z duke u futur nga kori në pjesën e brendshme të qypit, duke u gjeneruar atje dilte me një fuqi më të madhe dhe krijonte një lloj amplifikimi ose amplifikatorët, siç janë amplifikatorët modern të kësaj kohe, kur ne i kemi në kishë me mikrofon me të gjitha, ajo është një amplifikator natyral. Kjo është kisha e brendashkuar në formë kryqe shkollës greke, kur ne e shohim shumë të përhapur dhe në vendin tonë, sepse ishte, si thua, rrjedhoi e periudhës bizantine. Jemi në shekullin e 10, jemi akoma në Bizantin. Jemi edhe 5 shekuj brenda Bizantit plus. Këtu unë kam bërë një në mënyrë skematike element përbërës të kishave. Pra këtu janë niket. Niket ne i themi në gjuhën arkitektonike, proskomidhia është në gjuhën po themi kishtare dhe e përdorin dhe klerikët. Kemi 2 këto hapësidat laterale, hapësidën kryesore, kemi kolonat, këto harqet që ndajnë kolonat me muret, kemi qemerin kryesor cilindrik dhe kemi qemerin sekondar cilindrik i cili është nga hyrja nga perëndimi. Gjithmonë, siç e dimi, kishat orientohen gjithmonë në lindje perëndim. Pra gjithmonë altari është në lindje. Janë shumë arsye pse, të paktën unë di një 5 arsye pse, domethënë. Këtë zbuloni vetë, unë ja u them, po s'do ta harxojmë kohë sepse ora po shkon. Dhe këtu kemi në mënyrë skematike, mënyra se si funksionon kupola, që u thash, truli ose cilindri, i cila mbështetet kupola. Ne kur shohim një kishë, shohim kupolën, që mbi atë nga ana jashtme është kryqi, që është simboli i neve si ortodoks kur shohim një kishë nga jashtë. Kemi këtë cilindrin,
që po cilindrin ne shohim, unë këtu kam bërë mënyrë skematike, po shohim dritare të hapura në 3 anët apo në 4 anët varësi të zgjidhjes aritonike. Dhe kemi edhe këto velatura ose ndryshe thënë trekështa sferik, të cilat peshën e kupolës, peshën e cilindrit e shkarkojnë gradualisht në 4 kolonat. 4 kolonat këtu. Shumë shkurt për këtë pjesën e monumenteve, pra mbas 44 sqarimit u lindi nevoja e krijimit të institucioneve përkatëse për sa i përket trashëgimisë kulturore. Kemi po themi specialistët e parë restauratorë në 1955-ën filluan krijuan strukturat e para pa u krijuar Instituti i Monumenteve. Instituti i Monumenteve është krijuar në 1966-ën, i cili sot thirret Instituti Kombëtar i Trashëgimisë Kulturore, ITKT. Kjo ka qenë emri i parë deri para 2018, pastaj doli ligji për trashëgiminë kulturore i ri, i cili ndryshoi dhe emrin. Kemi këtë ITKT. Dhe duhet dini një gjë që në mënyrë të përzgjedhur ose njerëz të cilët kishin mbaruar në kohën e luftës ose dhe para luftës shkollën u përzgjodhen, pra arkitekt ose inxhinier të kujdesshëm, të përkushtuar, sepse mënyra se si duhet të trajtohen monumentet e kulturës do një kujdes të caktuar, do dhe një durim të caktuar për të marrë me ato. Pra u përzgjodhen. Njëkohësisht dhe njerëz të cilët vajten për të bërë shkollat në vendet e lindjes, ku në atë kohë po themi pjesa që ne i përkisim ishte e lindjes, vendet ish komuniste, të cilët për fat të mirën ton kishin specialistë të restaurimit, sepse ishin shumë herët dhe më të avancuar se ne të përfshirë në pjesën e restaurimit të monumenteve, dhe në këtë formë krijuan pra grupet e para të restauratorëve dhe të Institutit Monumenteve të Kulturës. Vjen viti famshëm i 67-68, të cilin as unë se kam arritur, kam lindur shumë më vonë, dhe njëkohësisht, por efektet e tija unë i shoh, i kam parë në terren. Kemi monumente kulture që janë shpallur monumente kulture dhe janë të ruajtura. Në një formë o në një formë tjetër i kemi të trashëguara sot e kësaj dite dhe ne i shohim, por kemi shumë rënoja dhe kemi shumë kisha të prishura, të dëmtuara, pothuajse fare ose pjesërisht, të cilat kanë kaluar në atë fushatën e tmerrshme të vitit 67 apo 68. Këto janë ca imazhet asaj periudhe, diku kanë shpërthyer me dinamit, diku dalin rinia e shtyrë dhe indoktrinuar nga ajo regjime e saj kohe, dhe të cilët janë këtu keni manastirin e Shëmblashit, që njerëzit iknin për të prishur manastirin e Shëmblashit, është një fotografi historike. Dhe çfarë ndodhi? Pra, këtu kemi disa shifra, pra 608 kisha ortodokse manastirit të cilat u dëmtuan. Është edhe duke shprehur shifrën 608 do kohë dhe do impenjim, edhe jo më të kuptosh se sa volume të ndërtimeve të krishterë ortodokse u prishën, dhe 157 katolike, patjetër, sepse shumica e territorit të Shqipërisë ka qenë, si thua, e ndërtuar me kisha katolike, ortodokse, shumica. Në pjesën e veriut, një pjesë e caktuar nën influencën e përkohshme të kishës perëndimore, kisha dhe kisha katolike. Por çfarë ndodhi? Këta persona që ju shihni këtu poshtë, që dikush i njeh, Piro Thomën unë e kam pasur për një periudhë shumë të gjatë bashkëpunëtor. Ju ndoshta e njihni, diku e keni lexuar emrin, diku e keni parë dhe në kishë, sepse është dhe frekuentues i kishës dhe vjen gjithmonë dhe ka dhe aktivitetet e veta. Aleksandër Meksi, i cili është një person që i njihni si politikan, ndoshta si kryeministrin e parë të Shqipërisë, por që më mbrapa ose dhe më para i kishte kushtuar jetën restaurimit. Theofan Popa, i cili përkushtoi jetën kishave ortodokse dhe elementeve të krishterë ortodoks, të cilët dhe Garnisa Zemiri, që është themeluesi i Institutit Monumentet të Kulturës. Dhe sot Instituti Monumentet të Kulturës ose Instituti Kombëtar i Trashëgimisë Kulturore është quhet ndryshe Instituti Garnisa Zemiri, pra për nder të Garnisa Zemirit i kanë vënë emrin.
këta në bashkëpunim në atë periudhë kanë shpëtuar kaq monumente kulti. Pra, ky shifër. Si kanë shpëtuar? Patjetër që fryma ishte e keqe, duhet prisheshin kishat, duhet të mbyllej aktiviteti kishave, duhet të dënohej kleri, duhet mos kishte më priftërinj, hoxhallar, etj, sipas përkatësive, domethënë të feve të ndryshme që kanë qenë në Shqipëri dhe janë. Pati një iniciativë shumë të mirë, qoftë dhe nga njerëz të kulturuar të strukturave shtetërore në atë kohë, por edhe nga këta personat që janë këtu, të cilët unë i quaj baballar të trashëgimisë kulturore shqiptare, edhe që më tepër të ruajtjes të atyre kishave që ne sot i kemi, fatmirësisht, bën një fushat marrje informacioni në terren për rreth 2 apo 3 vjet para se të ndodhte kjo, se thua, dëmi i madh që u bën në vitet 67-68 kishave. Dhe të cilat grumbulluan, kataloguan, rilevuan, arkitektët e dinë çfarë thotë rilevim, pra matje në terren të gjithë kishave, fotografim, lokacionin e kishave ku ishin, emërtim, relacione, studime të caktuara dhe këto ju paraqiten, ta themi trash, ju paraqiten autoritetet të kohës. Dhe këta zotërinj kishin propozuar diku ke 250 kisha monumente kulture dhe objekte të tjera të kultit, të cilat duhet të ruheshin nga shteti, të shpalleshin monumente kulture dhe t'i shpëtonin kësaj vale të madhe që pritej që të vinte, sepse pritej kjo vale. Me shumë vështirësi arritën të shpëtonin 120, pra u vu një vizë kuqe, është një listë e madhe, e cila u listua, unë atë listën e kam parë, në një moment tjetër dhe mund të ja u tregoj sepse e kam dhe pjesë të ca, po themi, seleksioneve të tjera, një listë e madhe e cila rreshtonte nga monumentet më të cilësore deri ato me më pak vlera, por që u vu një vizë kuqe dhe u tha që këtu do jetë, këta do jenë, këto 120 monumente do jenë dhe nuk do ketë më shumë për të ruajtur. Pra çfarë ngeli poshtë janë ato që ne lexojmë sipër 608 dhe 157 që ne nuk i kemi më. Kalojmë në ca detaje, janë shumë të thjeshta, po të koncentruara, në mënyrën se si përforcohen strukturat e kishës. Ky është tirantimi. Pra tirantimi nuk është gjë tjetër, vetëm se në mënyrë shumë të thjeshtë, kur ne kemi 2 mure të kishës përballë njëra tjetrës. Dhe këto mure mbajnë, siç u thash, mbajnë shumë gjëra sipër deri te kupola. Nuk mjaftojnë me kalimin e kohës, materiali lidhës së këtyre mureve, pra çfarë është materiali lidhës? Është llaçi që lidh gurët me njëri tjetrin dhe që krijojnë murin. Ky material dobësohet. Dhe njëkohësisht përveç dobësohet, duke ju kthyer asaj që thash dhe më përpara që jo të gjithë mjeshtrit ishin aq mjeshtra sa të bënin zgjidhje finale të strukturave, filluam të kemi hapje të muraturave, çarje etj. Dhe tirantimi nuk është gjë tjetër vetëm se përforcimi i lidhjes së 2 mureve të cilët qëndrojnë përballë njëri tjetrit me anë të një tiranti, në cilin në raste të caktuara kemi material inoksi, që e shohim këtu, të inkastruar në mur, të inkastruar dhe në krahun tjetër dhe me një dorez shtrëngimi që bën një lloj shtrëngimi dhe një tjetër, prandaj quhet tirant, dhe tiranton pra të rreq dhe i mban muret në mënyrë vertikale, që njëkohësisht të mbajnë dhe peshën e tyre, po të mbajnë dhe peshën e kupolave ose materialeve ose elementeve sipër. Këtu kemi përforcimin e themeleve. Pra, çfarë është përforcimi i themeleve? Këtu kemi një kollon. Ne kur futemi në kisha jemi mësuar ta shohim deri këtu. Por ne nuk dimë çfarë ndodh poshtë kësaj. Në këtë rast është hapur themeli poshtë kollonës, është futur beton dhe ekur, do betonohet deri në një nivel afër nivelit të dyshemes dhe do mbulohet përsëri me gurët të cilët janë hequr. Ne në restaurim nuk hedhim asgjë. Në restaurim ruajmë çdo gjë. Përveç elementeve të cilët janë degraduar dhe janë shkërmoqur nga koha, të cilët nuk mund të na shërbejnë më, i zëvendësojmë me një material, nuk po i bie shumë shkurt, domethënë i zëvendësojmë me një material të ngjashëm apo të njëjtë dhe teknikë të njëjtë të përpunimit të tyre. Pra ne i heqim këto pllakat e dyshemes që i shihni këtu mbrapa, të cilat i shënojmë me numra dhe i mbajmë me skica.
dhe i vëm sipas numrit në vendin ku kanë qenë. Dhe në fund të situatës kemi edhe një përforcim të themelit nga jashtë. Dhe një detaj është këtu, ky është muri ekzistues. Ky është hapja e themelit poshtë murit dhe betonim, këto me vija kështu në këtë drejtim është betoni. Dhe kemi edhe një drenazhim të grumbullimit të ujrave që ujrat mos i shkojnë themelit, po të grumbullohen diku me anë të një tubacioni i cili mbledh ujrat sipërfaqësor dhe të shiut dhe i çoni shkarkon diku larg monumentit. Këto janë detajet që hyn pastaj në histori profesionale. Për momentin nuk ju duan. Për çfarë arsye përdori tirantimin themele? Tirantim themelesh? Shiko, tirantimi përdor vetëm në strukturat e sipërme. Themelet nuk kanë nevojë për tirantim, sepse themelet e para i mban tiranti kryesor është toka mëm. Po futën themelet në tokë, i mban toka, ato nuk hapen. Por për arsye të problemeve gjeologjike që mund të ketë pasur toka, mund të ndodhi që themeli të zbresi poshtë. Po nuk hapet themeli kështu ansore, po zbres poshtë. Ne bëjmë përforcimin e strukturave poshtë dhe themelin e lëm të flej në një jastëk betoni, që mos ketë më mundësi t'i ki poshtë, pra mos ta bjerë struktura dhe shkatërrohet kisha apo kushdo objekt tjetër. Këtu jemi në një teknik tjetër, kjo është një mur i qarë i një kishe, të cilën ne kemi hapur, dhe me sa unë shoh këtu dhe kujtohem tash, kjo është pjesa jugore e kishës së manastirit të Zvërnecit, pra nëse dikush ka qenë Zvërnec, kur je nga mbrapa, nga ana e malit, po themi, ose nga ana e pyllit, kjo është një element. Pse ishte kjo çarje këtu? Sepse çfarë ndodh? Ku thash që ndërtimi i kishave bëhet me faza, pra ndërtohet një herë kryesorja narteksi, pastaj kalohet në eksonartekse me radhë gjitha deri në ajate. Dhe kjo ishte një shtesë e bërë, ka një, po të shihni, po të hyni në kishën e manastirit të Zvërnecit, hyni, në të majt keni pjesën e altarit, ikonostasin, në të djathtë keni një narteks aty, i cili nuk është gjë tjetër vetëm se fillon këtu. Dhe nga që muraturat janë bërë në kohë të ndryshme dhe janë bërë me teknika të ndryshme dhe materiale të ndryshme, fillojnë e shkputen dhe ndajnë nga njëra tjetra. Plus në intermet, nga anë sismike, dhe krijohet kjo çarje. Teknika e çarjes, teknika e përforcimit të murave është ky injektimi. Pra ky aparati këtu nuk është gjë tjetër vetëm se është një injektor i cili injekton llaç të lëngshëm. Tash ai llaç i lëngshëm ka një formulë të tjera që ne nuk futemi dot të. Kjo është kulla e manastirit të Shën Gjergjit në Çuk, në Sarandë, dikush që ka vajt nga Ksamili nga Saranda në Ksamil, në majtë një kodre atje, ku tash është ajo resort manastiri që po bëhet i ri e tjera, afër kësaj është ky manastiri. Kjo ka qenë çar, ka pas çarje vertikale për problematik të shkarjes gjeologjike të vendit këtu dhe kemi restauruar. Kjo është mbas restaurimit. Pra, kjo është pjesë që kisha ose ajo kulla është shëndoshur. Është shëndoshur, kur them është shëndoshur, është bërë shëndetshme, pra e kemi përforcuar, e kemi shëruar në saktë. Kjo është teknika e qepjes, pra nëse ne kemi çarje të tillë, si rasti që pam ke kisha monastirit Zvërnecit, kjo është një çarje. Ne e shqepim muraturën në të dyja krahat, kjo është një mur i parë nga sipër. Muret në mënyrë klasike, ta dini të gjithë, pavarësisht se jeni arkitekt, kanë dy anë, ka anën e jashtme dhe anën e brendshme. Pra, ngrihet një mur këtej, ngrihet edhe një mur paralel këtej dhe brenda mbushet me mbetje llaçi dhe copa gurësh të vegjël apo qeramikash, të cilat bëjnë atë mbushjen dhe lidhjen e dy pareteve, të dy anëve të murit. Edhe nuk është gjë tjetër vetëm se është kjo këtu. Dhe kjo është ajo pjesa me mbushje. Dhe çarja është kjo, që ju thash, bëhet një shqepje, kur bëhet një shqepje hapet në një krah fillimisht të muraturës, hiqen gurët dhe fillojnë lidhen dhe vjen gurë të rinj ose ato kombinohen ndryshe në mënyrë që kjo çarje të zhduket. Dhe kemi murin e riparuar këtu. Pra këtu është muri i smur, këtu është muri i riparuar. Dhe kemi pastaj edhe teknikën e fugatimit. Pra ai llaçi që ju shihni që diku e shihni në shumë mure, edhe në fshatra, të bërë bukur një llaç midis gurëve që i jep atë hijeshin finale murit. Kjo është teknika dhe kjo është një nga mekanizmat që ti krijon fugën.
dhe larja e fugës fillimisht, mbushja me misri dhe me llaçin e ri dhe rregullimi i fugës me anë të këtij materiali me anë të asaj pajisjes atje. Kjo është qepja e qemerëve. Pra, të gjithë kur shkojmë në një kishë të vjetër, monument kulture, shohim një kupol të bukur, shohim afresket, por duhet dini që mbi kupol gjendet kjo struktura këtu. Kjo është kupola nga sipër, që është nën çati, asnjëri nuk e shef. Shohim vetëm ne që restaurojmë. Dhe çarja është kjo. Si ka ndodhur çarja, ka fenomene nga më ndryshmet, që nga çedimet për shkak të gjeologjisë, që nga zgjidhja e keqe konstruktive nga mjeshtrat që kanë ndërtuar kishën në atë kohë, para 200, 300, 400 vjetësh, qoftë edhe dobësimi i materialit për arsye të lodhjes së çatisë, pra çatia nuk bën më atë funksionin e saj të fortë për të ruajtur lagështinë, komplet strukturën nga lagështia, por edhe dhe futja e ujit fillimisht dobëson llaçin. Llaçi nuk është gjë tjetër vetëm se rër e imët, gëlqere shumë e vjetruar, kohën e Romës që u përdor si traditë më vonë, ishte përdorimi i plurit vulkanik. Pluri vulkanik nuk keni parë në emisione, por edhe ndoshta dikush ka vajtur dhe ka parë vulkane aktiv ose jo aktiv, është një gur i zi që quhet shkëmbej vulkanik. Ai gur i zi bluhet në makineri të veçanta, në fronto quhen, që janë si dhëmb me metale speciale që thyen këtë gur, dhe krijohet ky pluri, dhe pluri përzihet me gëlqeren dhe me rërën dhe krijohet ai llaçi klasik romak, i cili u përdor nga Bizanti më mbrapa. Sepse ne nuk përdorim kështu çimento aktuale, siç është çimento që ne marrim me thasë dhe shohim që muret e rinj bëhen me çimento të gjitha. Ndalohet kategorikisht, sidomos në rastet ku ka freska, sepse çimento me prezencën e lagështisë krijon kullojnë kripëra të cilat dalin në afreska dhe prishin afreskat, sipërfaqe të tjera. Këtu kemi një qepje. Qepja bëhet me teknikën e, siç thash, të muraturës vertikale. Pra, hiqen këto gurët që janë këtu, ribëhen prapë dhe për t'i forcuar që çarja mos ndodhi më, ne i vëmë element metalit të galvanizuar, të zinguar, apo në raste kur jemi të pasur, përdorim dhe ekur nikel ose stainless steel që është kjo çeliku i mirë që nuk reziston edhe lagështirës edhe ndryshkes. Kjo është një rast. Dhe kjo është në kishën e manastirit të Shën Prodhromit, që disa nga ju kanë qenë edhe në kamping si vjet. Çlirimi i fazave ndodh që për arsye të caktuara humben disa faza të ndërtimit të objektit ose element caktuara. Ne i quajmë faza. Pra çfarë ndodh çlirimi i fazave? Kjo është kisha e manastirit të Shën Gjergjit në Çuk, që u thash që është aty duke ikur për Ksamil. Një shtresë e madhe dhe u kishte mbuluar gjithë kaldrëmin përballë kishës, që lidhte kishën me konakët, me fjetoret e manastirit. Dhe ishte një kaldrëm shumë i bukur, me dekore, me gjëra, me gur të thjesht, po të krijuar element caktuar. Dhe kjo e çliruam, e nxorëm këtë fazë në pamje. Këtu kemi dy portat laterale të kishës së manastirit të Zvërnecit. Po të shkoni tash në manastir, edhe juve brezi i ri, se ne kemi çliruar që në 2001-shin. Po brezi para meje, bashkë me djakun Aleksandrin këtu, ne dim që kur ne hyrim në manastir vetëm nga një derë aty, që është dera kryesore. Por tashmë kemi edhe këto dy porta laterale që janë, të cilat ishin mbyllur me kalimin e kohës, ne i gjetëm, i zbuluam, ishin strukturat gati, i rihapëm, i përforcuam dhe i vum një derë druri nga dy anët. Pra në manastirin e Zvërnecit tashmë kemi derën kryesore që hyn, por kemi edhe dy dyrë laterale në të dy apsidat të krijuara. Nëse shkoni aty, ka është ikonostasi përballë, në dy krahët ka dy apsida që janë apsida katërkëndore dhe nuk janë rrethore. Pra është si pasojë formës që ka të kryqit të tipit të lirë. Këtu janë restaurimi i qemerave dhe kollonave. Këtu jemi po te manastiri i Shën Gjergjit në Çuk, është ringritja e arqeve të katit të dytë të konakëve të manastirit.
Këtu jemi në bërjen e harqeve të katit për dhe të manastirit të Shën Kozmait, ata që kanë vënë në Shën Kozma, kur hyn kemi 2 kishat përballë, gjysmën e kishës së Shëmërisë, kishën e Shën Kozmait, që është kisha kryesore, dhe në krah kemi gjithë konakët. Ato po t'i shihni, kanë qenë kjo është faza që ne kemi qenë duke i ringritur, por kanë qenë më të rënuar, ne gjetëm gurët poshtë, gjetëm fotografi të vjetra, ribëm projektin siç ishte dhe filluam t'i binim gurët dhe elementet të gjitha duke i përforcuar, ka një teknikë veçantë që do kohë për të shpjeguar, dhe kemi ringritur dhe mbi këto pastaj ringritëm katin e dytë që ju e shihni aty sipas informacioneve, sepse edhe nëse një objekt ka rënë, por ne kemi materialin aty në vend, ne e zgjedhim materialin, e gjejmë ku ka pasur vendin çdo element, por duhet bazohemi dhe duhet ta justifikojmë në sensin zyrtar në fotografi ose në skica ose gravura të kohës apo projekte të vjetra, që themi ne po e ngrem këtë siç ishte, por e justifikojmë sepse kemi këto foto. Ne nuk mund të ngrem diçka pa e ditur që ka qenë, pra pa justifikuar si ka qenë. Kjo është një nga, po themi, principet e restaurimit. Këtu kemi përforcimin edhe riparimin e çative dhe ribërjen me tjegulla të çatisë nga e para. Pra çfarë shihni këtu? Kjo kisha këtu është kisha e Shën e Premtes në Qet Kavajës. Shumë afër, dikush e ka parë, etj. Kjo është restauruar diku në 2009. Dhe një nga propozimet, sepse duke punuar me restaurimet të lindin dhe ide dhe përmirëson teknikat e vjetra. Ne bëm një provë, duke qenë se kisha ortodokse provë. Nuk ishte provë, sepse gjithçka ishte e miratuar në Këshillin Kombëtar të Restaurimit. Pra gjithçka që bën kisha ortodokse në fushën e restaurimit miratohet njëherë nga shteti dhe pastaj zbatohet nga kompani dhe individ të licencuar në restaurim. Pra nuk mund bëhet asgjë rastësore. Gjithçka bëhet e parashikuar dhe në mënyrë ligjore. Nuk mund preket një monument kulture nga njerëz të palicencuar dhe njerëz pa përvojë, në mënyrë kategorike sepse e dëmtojnë, e prishin. Në rastin e manastirit Zvërnecit, po dhe në një rast tjetër, ne kemi përdorur tjegulla të reja bizantine, por që nuk na dha rezultat. Pavarësisht se ato duken të bukura etj, por duken gjithmonë të reja. Dhe ne nuk na pëlqeu ai rezultat. Pavarësisht se Instituti Monumenteve na i miratoi, ne e bëm siç miratuan ata etj. Me kalimin e kohës, me krijimin e përvojës, ne propozuam ripërdorimin e tjegullave të cilat ishin të ruajtur akoma mirë, po ishin të vjetra. Dhe po ta shihni, poshtë kemi tjegulla të reja, pra kemi të kuqe të fortë, se është tjegulla e re, sapo pjekur me material të mirë. Sipër kemi tjegullat e vjetra të ripërdorura, që të ruajmë teksturën e vjetër, pra të ruajmë natyrën e vjetër të objektit. Ne nuk mund ta bëjmë të ri çatin, siç shohim, shkojmë në ca fshatra dhe nuk dua të zë emërtime të sakta, po e shohim që fshati me në krye autoritetet e kishës të zonës lokale, të cilat për fajt të tyre, jo për fajt të tyre nuk dinë se bëjnë mirë, por fatikisht dëmtojnë monumentin, heqin çatit e vjetra dhe i fusin ca tjegulla marsejeze, të cilat s'kan lidhje fare me arkitekturën kishtare, dhe e shëmtojnë kishën dhe e bëjnë nga ana estetike, domethënë të pa perceptueshme, domethënë dhe jo atraktive. Dhe këtu ne kemi këtë ripërdorim që tham, këtu kemi përforcimin e trarëve ekzistues, duke lyer me materiale antiinsekticid, antilagështi, mbrojtëse etj, të cilat në momentin që ne e hapim çatin, por shohim që struktura është akoma e fortë, sepse këto trarët këtu janë tra me dru gështenje të sazhonuar, pra nuk është se i gjen kollaj. Tash nuk gjen me materiale ose i gjen, po i gjen shumë shtrenjtë që shkon koste shumë e lartë për t'i zëvendësuar, dhe nëse janë në gjendje të mirë, ne vetëm i rrisim jetën, i përforcojmë me solucione të ndryshme dhe i petrifikojmë në moment caktuar, pra i konservojmë në atë gjendje që i gjetëm, duke i ngordhur insektet, të cilat e dëmtojnë dhe prishin strukturën ndërsa kalpen dhe thyen fare, dhe pastaj rimbulojmë me këtë teknikën e re që thashë të tjegullave. Këtu kemi bërjen e ajatave për i druri, që është një teknikë e veçantë, punim me dorë, nuk mund të bëhet me makineri, nuk mund të çosh ti në një fabrikë të thosh që duk kaq dyer kështu dhe kaq kollona kështu të gjitha. Gjithçka bëhet me mënyrë, domethënë, maksimumi që përdoret mund të përdoret në një sharë elektrike, por pjesa tjetër gdhëndje me sqepar dhe në mënyrë
mënyrë primitive në sensin e mirë të fjalës për të ruajtur atë teknikën e elementeve që siç kanë qenë pra duke e kthyer në identitet pjesën e këtu slajdi ka përcyer, pra duhet të ishte edhe ky mbas asaj. Këtu kemi ripërdorimin e tjegullave. Këta të dy që janë mjeshtrat e kësaj pune këtu, zbresin tjegullat nga çatia, i rreshtojnë këtu poshtë, hedhin të dëmtuarat ose ato që janë djegur apo që janë krisur apo që nuk bëjnë dhe ruajnë të shëndoshat. Të shëndoshat me furç dhe me solucion pastrohen aq sa mundën dhe stivosen prap për t'i rikthyer në çati në mënyrë që çatia të ketë atë natyrën e vjetër, siç janë dhe tjegullat e veta, po themi, ose tjegullat të marra nga njëjta periudhë në një objekt tjetër, i cilin tashmë e ka humbur vlerën e vet, të ripërdorura në kish, siç kemi bërë në rastin e manastirit të Shonjan Vladimirit, është po një teknikë. Këtu janë ndarja e fazave, shumë shkurt. Kemi këtë fazën e parë, që është e kryqit të brëndashkruar. Kemi fazën e dytë, kemi një nartekst. Kemi një eksonartekstu, pra shif diferencimi çative, bën që faza e parë fare ka qenë kryq i lirë. Dikush që e percepton, nga ato që thashun deri tani, është po ta shihni këtu, ka ca tjegullat mëdha qeramike. Pastaj këto kuadratet këtu janë me rasa guri, që janë këtu. Pra ajo kryqi i lirë që ishte fillimisht është mbushur me ambient në të gjitha krahat, është bërë kryq i brëndashkruar i një katrori dhe mbulesa ka qenë e mëvonshme dhe ka qenë në një teknikë tjetër. Dhe vazhdon teknika me rasa guri. Pra kjo është ndarja e fazave. Këtu kemi është kisha e shëmërisë në Zërvat në Gjirokastër, kush është andej dhe kush do. Tani unë duhet të tregoj disa shembuj të ndërhyrjes. Kjo është një rast i veçantë i një kombinacioni të fotove të imazheve. Këtu kemi në rreshtin e parë, po ta shihni këtu, është kisha e manastirit Zvërnecit, e restauruar diku në fundin e viteve 70, fillimin e viteve 80, nga regjimi e saj kohe dhe nga institucionet e saj kohe, të cilët për të thënë të vërtetën ishin shumë të kujdesshëm ndaj atyre që ishin shpallur monumente kulture, i ruanin dhe mirëmbanin në mënyrë të vazhdueshme. Dhe kjo rreshti i dytë këtu është foto e kishës të këtij manastiri që përmendëm në vitin 99, kur unë kam filluar punë në kishë ortodokse, në administratën e kishës si arkitekt. Një nga punët e para që bëra ishte rilevimi i kësaj kishe, bëra projektet e restaurimit dhe aktualisht kjo është foto e vitit 2003, është në vitin që ne kemi restauruar këtë kishë mbas ndërhyrjeve që bëri kisha ortodokse atje për restaurimin. Pra, shikoni çfarë gjendje ishte një gjendje relativisht të mirë kisha. Mbas gati 20 vjetësh në prezencë, sepse manastiri i Zvërnecit ka një prezencë shumë të madhe të kripshmërisë, po dhe lagështisë së ajrit. Dhe të gjitha materialet që ndodhen në kish janë dhe gurët biles, që janë gur jo gëlqeror, sepse për arsye se zona nuk ka gur gëlqeror, shumë pak janë gëlqeror, po janë gur shtufor të marra nga Bregdeti i Zvërnecit, dikush ka qenë Zvërnec ka parë të zonat shkëmbore që janë ngjyrë kafe të bukur, janë gur shtufor, të cilët është ndërtuar dhe kisha, dhe duke në efektin e kripshmërisë dhe të lagështisë, edhe gurët vetë fillojnë thërmohen dhe bien, dhe që duan restaurim ose duan mirëmbajtje të vazhdueshme dhe një kujdes të veçantë në këtë rastin konkret. Pra për 20 vjet kisha ishte kështu dhe u degraduar në këtë formë, si e shihni sot. Shikoj si është këtu, shikoj si është. Dhe ne kthyemi restauruam prapë siç ishte. Pra kjo është një diagram i cili tregon se si ka evoluar restaurimi. Fatmirësisht i gjetëm ato fotot e viteve 80. Kjo është manastiri i Shëmërisë në Kakome, kisha siç ishte, edhe këtu është mbas restaurimit. Këtu kemi konakët si i gjetëm dhe konakët mbas restaurimit. Konakët aktualisht po të shihni të vizitoni i kemi lënë në këtë fazë për arsye ekonomike dhe për arsye që konakët dhe po të bëheshin me të gjitha elementet, me tavan, me dysheme, me çati, me të gjitha funksionet, ju dini që banesa po nuk u banua, fillon shkatrohet. Dhe ne i lam në këtë formë të konservuar që në një fazë, një brez tjetër, në një fazë tjetër, në një moment lulëzimit të jetës murgjërore dhe kishtare, ky manastir të vihet në funksion, sepse është në një pozicion shumë të bukur, këtu është gjiri Kakomes, këtu mbrapa. Ju keni vajtur ndoshta edhe nga deti, po nga toka.
Kjo është manastiri i Shëmprodromit, kisha e manastirit Shëmprodromit, këtu ishte para restaurimit, këtu është mbas restaurimit. Edhe këtu foto para restaurimit dhe foto mbas restaurimit, duket në mënyrë evidentueshme. Kjo është ajo që unë ju tregova gjatë kohës, është kisha e manastirit, kjo kisha e Shën e Premtes në Çet Kavajës. Kështu ka qenë para restaurimit, kështu është mbas restaurimit. Pra para mbas restaurimit. Do thonin që ka një ajat i cili nuk ka ekzistuar. Kthimi i fazave, kemi dy teknika, çlirimin e fazave dhe kthimin e fazave. Ky ajat në fotot e vjetra ka pasur edhe ikën banare druri këtu në fund, të cilën për mos e konkuruar më kishën nuk e bëm, por bëm pjesën e ajatit e cila ishte funksionale. Pra i rikthyem ajatin, gjurmët e ajatit i kemi këtu, kur kisha ishte parashtruar. Dhe rikthyem ajatin me teknikën e vjetër që ishte sipas fotove dhe sipas elementeve të cilët ne i kishim në arkivat tona. Kjo është kisha e manastirit, unë në apostafat mora ca kisha këtu afër dhe që njihen, nuk doja të fusin në ca zona që juve ndoshta s'keni vajtur asnjëherë. Kjo është kisha e manastirit të kësaj të Shonja Vladimirit. Kështu e kemi gjetur, me qiell të hapur, kishte djegur, e dëmtuar, e rënuar. Një studim që kemi bërë atëherë tredimensional, atëherë kanë qenë, si do tash është bërë në mod, po atëherë ka qenë shumë e vështirë bërja e ca elementeve tridimensional në fillimisht i bënim në AutoCAD, pastaj kalonim në 3D Max, i renderizonim, materializonim. Ishin hapat e para të kësaj teknike dhe rikthyem edhe një herë si ka qenë dyshemeja e vjetër në kohën ku kisha ishte në rrëzimin dhe ishte akoma në funksion. Elementet i gjetëm këtu, pra qeramikën e gjetëm këtu, këto gurët të cilët pjesërisht ishin të thërmuara dhe i zëvendësuan, por ama një pjesë të mirë dhe i ruajtëm, dhe kemi këtë interier që kemi sot. Kjo është një foto e vjetër për hir të vërtetës, po ta shihni sot ai papu që e kanë në kujdestaria të kish. Irineu bën një punë shumë të mirë për mirëmbajtjen e kësaj kishe, e mban në mënyrë shembullore, unë e përgëzoj atë gjithmonë sa shkoj. Ka dhe i gjë të mirë që merr në telefon sa herë do të bëj ndonjë gjë, do ndonjë konsulencë nga ana jonë si profesionist, dhe unë shkoj her pas here aty që e konsultoj ose i jap një skicë ose e orientoj se si duhet ta mirëmbaj kishën. Me Radio Ngjallë bëm një tip emisioni para ca ditësh, para ca kohësh, dhe për manastirin e Nivanit, për kishën e manastirit të Nivanit në zonën e Zagorisë. Dhe kjo foto nuk ka lidhje me këtë, por qëndroni ti kjo këtu. Pra kjo është një nga arritjet e restaurimit. E kemi gjetur gjysmën e kupolës, gjysmën e tamburit ose trullit. Aq më tepër kisha poshtë ishte rënuar, prishur kollonat të gjitha. Dhe kjo është simbolikë, domethënë kam shumë foto të cilat mund të shohësh nga brenda si ka qenë, si është kthyer, krahasuese, po themi. Gjithmonë është e rëndësishme krahasimi, pra si ka qenë si është, sepse aty ke edhe një njerëz që nuk e njeh mirë restaurimin, ose është një njerëz laik që s'ka të bëjë fare me restaurimin, jo të gjithë janë restauratorë, shumë rrallë janë. E kupton shumë thjesht se çfarë është bërë në këtë lloj punimi, pra që kemi bërë në këtë situatë këtu. Kjo është një element i cili është porta e manastirit të Shën Gjergjit në Çuk, e cila ne ishim shumë të entuziazmuar për të bërë diçka të mirë, pra nuk kishte portë. Porta dikur mund ishte djegur, mund ishte vjedhur, kishte elementet e portës, porta kryesore që në borën e manastirit, dhe ne me dru ahu, personi që bëri, nëse pat ato kolonat e drurit dhe ajatet e drurit në fotografit më përpara, bëri na propozoi që unë, nëse ju krijoni një projekt të bukur të portës, unë do ja gdhënt këtë portë dhe duhet ta bëj, dhe fatikisht ishte një person që për këtë as nuk u pagua, sepse e bëri në mënyrë shpirtërore, ishte një marangoz nga zona e Fierit, dhe ishte edhe ortodoks me origjinë dhe me besim, dhe e bëri këtë, dhe për ironi të fatit ishte që ky nuk kishte gdhënur asnjërin e tij. Kishte bërë vetëm porta dhe kishte bërë element druri si çdo marangoz tjetër, pra nuk kishte skulptor druri ose gdhënës druri. Dhe hiri Perëndis ose bekimi Perëndis e bëri që këtu të bëj Shën Gjergjin me kal, këtu të bëj kryqet. Unë ja bëra në AutoCAD të gjitha. Ja printova në një shkallë të madhe, në një A0 me dimensione me gjëra. Ja printova pastaj këto zëmrat në shkallën 1:1, që ai ti kishte si modele për të injizuar në pjesën e drurit,
Dhe ai riprodhoi këtë. Dhe po ta shihni aty e keni, kur të shkoni ta vizitoni, e keni këtë port, e cila normalisht duhet mirëmbajtur çdo vit sepse është dru dhe druri duhet lyer në fund të sezonit të shirave, që është qershori, duhet lyer që të ruhet dhe të shtyhet në kohë. Pavarësisht se druri është shumë i stazhonuar, është dru hau, edhe është jeton. Lishmëria e institucionet, këtë të bie shkurt, këto janë Ministria e Kulturës, Këshilli Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore është ai që miraton ndërhyrjet. Me radhë të gjitha Instituti Monument Drejtoritë Rajonale. Pra kjo është një lloj hierarkie që nga ligji i 2018-s deri në institucionet të cilat e zbatojnë këtë ligj. Këto janë disa elementë ilustrimi, pjesë të shkëputura nga projektet masive të restaurimeve. Kjo është një kish Shënmëria e Bënjës Përmetit, e cila edhe kryebiskopi Diek ajo që mbajti klanit, ajo po themi intervista, e përmendi këtë kish si një nga kishat mrekulli bërëse. Ne kemi bërë projektin e restaurimit atje, e ca ndërhyrje restauruese, pra këto janë patologjitë. Pra po ta shihni këto shkrimet këtu që nuk lexohen sepse duhet të hapen, të zoomohen, por tregojnë problemet që ka kisha. Deri në ndërhyrjet restauruese, që është kjo pjesa e elementit këtu se si kisha restaurohet. Po këto janë. Kjo është kisha e Shëmbrodhromit, pra këto me të kuq janë çarjet, problematikat, me të shkruara kemi të gjithë problematikat që ka, dhe kjo e njëjta situatë. Domethënë diku u themi për mure, diku themi për çatin. Unë thjesht kam marrë si shembull, nuk kam marrë gjithë projektet. Ju falenderit.